Mes kërkesave të kryeministrit Edi Rama për të lënë grevën e këmbgulljes grave greviste për ta vazhduar atë, ka hyrë në ditën e 14. Greva e naftëtareve të uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh. Kreu I qeverisë ka kërkuar lënjen e grevës e gjetjen e një rrugëzgjidhje për sa I përket pagave të prapambetura. Të dashura grevistët të Ballshit, është drejta juaj të mos dilni nga greva, por është e pamundur të ulemi bashkë me presione e ultimatume. Jam gati të vi tek ju sapo të mbyllni grevën dhe të flasim si do të mundemi t'ju ndihmojmë për këtë hall që nuk e ka krijuar qeveria. Ne po punojmë për gjetur investitor serioz që të rindezin rafinerinë. Edhe pse greva juaj nuk ndihmon as për këtë, ndërsa për ndihmën e mundshme shtetërore, ndërkohë, me që ju pranoni as të dilni në asistencë, ka vetëm një rrugë, mbyllni grevën dhe ulemi qajmë hallin. Por kjo kërkesë e tij ka ndeshur në kundër reagimin e grave greviste. Ato janë të vendosura ta vazhdojnë këtë greve paralel me të mund të bëhen edhe negociatat, për të cilat kanë thënë se nuk janë ultimatume. Kërkojmë vetëm zbatimin e ligjit, pagat e prapambetura dhe fillimin e punës. Nuk bëjmë në ultimatume, vetëm kërkojmë zgjidhjen nga kryeministri, nga zonja Balluku. Në të dija jo, të bëhet greva, njëkohësisht dhe negociatat. Se e quan ultimatuma I këtë mos dalje tonë nga greva? Ultimatumi e pa I që të dili nga greva. Dhe këtë qanë që nuk dali, shumë mirë mund të negociohet, Ne kemi një përfaqësi, kemi një sindikat, ata ne të dhenë atje dhe ne këtu paralel. Ne që ta kemi dhenë votën dhe të dyja duar, Malakastra është e majtë një dishumirë, Zoti Rama, hajde këtu e nga shikonë në zgjendje jemi, nga ke ka të disë si mos më kejtë. Ne I themi Zotit Krye Ministër, I falemderit për këto mesaje që po nga shkruan, por ne nuk jemi kundra negociatave ose uljes me atët tavolinë, të na caktoj datën, orën dhe vendin e takimit. Në momentin që ne do ulemi dhe të marim një diçka konkrete nga Zoti Kryeministri, atëherë kjo grevë do të mbyllet.